Nën vitin nga vdekja e të atit, Golde i Gjith sa të më dhajan mali e mërzia. I rinjur nga Preshjeva, Golde i Gjith ka humbër të atin shumë vite më parë. Të pun me ka përkujtuar me një postim në rrjetet sociale duke qenë se janë bërë 29 vitin që nga vdekja e ti. Ana Gushi, emri vërtet i artistit, thot se ka mall të madh për të ndjerin, por që dhimbjen për të e mund krenaria. O dhe zot e di sa më ka marr malli, o vesh njëher me të pa bre këta sy t'i shmalli, për çdo namaz bre bo bëboj dua që të takohemi në xhenete kur të mos ndohemi, tha ai. Se nën vite pa ty babasa të më dhajan mali e mërzia, por dhimbjen për ty e mund krenaria ka vazhduar më tej reperi. Pas kësaj, Golde i Gjith po vazhdo të jetë një babo mjafti përkushtuar, ndon se ka vetëm një djallë të quajtur Guerit. Erdhi në jetë vitin e kaluar gjegjësisht me 28 në tur 2020.